Të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish me lendën Teknologji me TIK, me mua mësimdhënësin e lendës Agron Gashi. Shpresojmë që punët po ju shkojnë mbar me detyrat dhe konsultimet me mësimdhënësit tuaj. Si njësi mësimore për sot kemi zgjedhur ushtrime nga programi Microsoft Excel. Si rezultatet nxënët të kësaj njësie mësimore janë: nxënësi përdor programin Excel për llogaritje të ndryshme, krijon tabela të ndryshme në programin Microsoft Excel. Atëherë ne për sot kemi zgjedhur ta krijojmë një listë të pagave të punonjësve, duke përdorur ushtrimet që kemi përfituar nga njësitë e kaluara. Atëherë po fillojmë pa humbur kohë të krijojmë një listë të pagave të punonjësve me formatizimet e ndryshme që kemi mësuar nga njësitë e kaluara. Fillimisht hapim programin Microsoft Excel dhe na hapet faqja e parë. Ne do t'i vendosim tani titullin, që do ta emërojmë si lista e pagave të punonjësve. T'i vendosim një emër, Teknologjët. Tani ne duhet ta formatizojmë titullin. Klikojmë tastin e djathtë, Format Cells, Alignment, Merge Cells, dhe formatizojmë titullin në një rresht. Pastaj vendosim në mes, shtypim bold, rrisim pak shkronjat dhe në rregull. Tani po e mbushim këtë listë paga me të dhëna të punonjësve. Fillimisht shkruajmë numrin e punonjësit, emri dhe mbiemri. E formatizojmë këtë qeli për të rritur sa emri i punonjësve, ditët e punës, sërish e formatizojmë, japim hapësirë gjithë tekstit të jetë në qeli, pagesa ditore. Paga bruto, sigurimet, si dhe paga neto. Tani kemi shënuar. Tani po e mbushim tabelën. I kemi emërimet e kolonave. Tani vendosim të dhënat për punonjësit tanë. Fillimisht, siç kemi mësuar nga njësitë e kaluara, ne vendosim numrat automatik, shkruajmë numrin 1, pastaj duke rrëshqitur miun, ne vendosim edhe numrat tjerë, që na jap gjithë 1, pastaj klikojmë këtu dhe mbushim deri tek ai numër që ne dëshirojmë. Tani po fillojmë t'i mbushim të dhënat. Artan Krasniqi. Disa numra të çfarëdoshëm, disa emra faktikisht të çfarëdoshëm. Kemi vendosur disa emra të punonjësve tanë. Tani do vendosim formatizimet për pagat e tyre. Fillimisht ne duhet të shkruajmë ditët e punës që ata kanë punuar gjatë muajit në kompaninë tonë. Shënojmë disa ditë të çfarëdoshme, si shembull. Kemi shënuar numrin e ditë. Tani do shënojmë pagesën ditore, do të thonë pagesa për një ditë për ata punonjës. Vendosim një shumë 30 euro, një pagesë ditore për ata punonjës. Ne këtu duhet ta vendosim shenjen e euros, do të thotë në pagesa në euro, si vlerë e valutës. I selektojmë gjitha këto qeli, vendosim euro, 30 euro. Siç kemi mësuar më herët, e rrëshqasim miun nga ana e djathtë poshtë dhe vendosim
gjitha pagesat në radhë, do të thotë për gjitha qelitë selektuara, gjitha listën e punonjësve që i kemi këtu. Pastaj llogarisim pagën bruto, do të thotë sa marrin pagë këta pa sigurime dhe pjesë të tjera. Paga bruto llogaritet duke e shumëzuar numrin e ditëve me pagesën ditore. Do të thotë sa ditë ka punuar herë pagesa ditore. Atëherë vendosim gjithmonë shenjën barazim, thotë për llogaritje ndryshme, selektojmë qelinë C3, që është 22 ditë e punës, herë që përbëhet nga tastet Shift 8, herë pagesa ditore 30 euro. Shtypim enter, do të thotë ky punonjës pagën bruto për 22 ditë herë 30 është 660 euro. Si më parë, rrëshqasim mijun me tastin e djathtë nga skaji i poshtëm, e rrëshqasim jep vlerat automatike për gjitha qelitë për punonjësit tjerë si punonjësi i parë. Tani do llogaritim sigurimet që duhet paguar për një të punësuar. Shenjën barazim, po zëm 12% të pagës bruto shkojnë për sigurime për punëtorin, 0.12. Shtypim shenjën here, do të thotë sigurimi llogaritet duke llogaritur 0.12, do të thotë 12% të pagës here E3, do të thotë here paga bruto. Shtypim tastin enter, thotë na jep shumën 79.20, që do të thotë kjo është vlera e sigurimit për pagën bruto të këtij punonjësi. Pastaj të punonjësit Artan Krasniqi, pastaj rrëshqasim me anë të mijut, japim vlerat për gjithë punonjësit tjerë në kuadër të kësaj llogaritje. Në fund llogarisim pagën neto, e cila llogaritet duke e zbritur, do të thotë pagën bruto nga sigurimet, do të thotë paga bruto minus sigurimet që paguhen për atë punonjës dhe na del paga neto përfundimtare sa punonjësi i merr në atë kompani. Do të thotë E3 minus sigurimet, paga bruto minus sigurimet, na jep vlerën e asaj pagës sa një punonjës i merr. Edhe këtu ne për të mos humbur kohë, shfaqim mënyrë automatike për gjitha qelitë tjera të punonjësve të tjerë. Tani llogaritim totalin për gjithë punonjësit. Fillimisht ne do të dimë se sa ditë pune është punuar në kompaninë tonë, vendosin shumën, të shumat totale që kemi mësuar njësitë e kaluara, vendosim shumën, shtypim enter, thotë 138 ditë kanë punuar punëtorët në kompaninë tonë. Prap ne këtu tërheqim mijun për të vendosur për gjitha llogaritjet tona shumën totale të gjithë punonjësve, do thotë është punuar në 138 ditë, edhe këto i vendosim me valutën euro. Paga bruto ka pas 4.140, sa janë pagu total sigurimet, sa është vlera totale që punonjësit kanë marrë neto në atë kompani. Ne i selektojmë këto, i vendosim fillimisht vendosim në formë të tabelës, shkojmë te borders, all borders, kemi vendosur në formë tabelës. Tani po i selektojmë, i ndryshojmë ngjyrën kësaj liste. Dhe poshtë pjesën totale të kësaj fature. Selektojmë pjesën lartë, vendosim bold. Dhe kjo është e tëra sa i përket këtij ushtrimi, shpresoj të keni kuptuar dhe ti ushtroni së bashku
dhe t'i dërgoni tek mësimdhënësi juaj ato detyra që do japim tani. Atëherë për detyrë shtëpie kemi vendosur një detyrë ku ju duhet të krijoni një worksheet ose një fletë punuese me pagat e punonjësve ku paraqiten këto të dhëna. Do ta krijoni një fletë punuese me këto të dhëna që janë paraqitur. Lista e pagave të punonjësve, ju e vendosni një titull tjetër të punonjësit tuaj, ti vendosni numrat, emrat, mbiemrat, ditët e punës, pagesat ditore, pagën bruto, sigurimet dhe pagën neto. Në kuadër të këtyre elementeve ju krijoni një listë pagash dhe të njëjtën e dërgoni tek mësimdhënësi i teknologjisë përmes email adresës. Si literaturë mund të gjeni informacione në video mësimin njësia mësimore llogaritjet të programit Excel në e-mësimin në platformën YouTube. Shpresoj të keni kuptuar dhe keni dëgjuar me kujdes këto këshilla. Miru takofshim në herave tjera.